Princi britanik Andrew dhe ish presidenti amerikan Bill Clinton janë mes figurave të profilit të lartë, emrat e të cilve e shfaqen në listën e Jeffrey Epstein, i akuzuar për drejtim të një rrjeti prostitucioni për personalitete të larta. Bëhet fjalë për një listë pjesë të dhënave në çështjen kundër Ghislaine Maxwell, ishte dashur Epstein që është dënuar për ndihmë në shfrytëzimin e vajzave për qëllime seksuale. Por dokumentet deri tani nuk zbulojnë detaje të reja mbi aktivitetet e Epstein dhe as për ato të bashkëpunëtorëve të tij. Princi Andrew akuzohet për sjellje të pajishme ndaj një gruaje, akuzë të cilën ai e mohon. Mes emrave të tjerë figuron ai këngëtarit Michael Jackson dhe ai magjistari David Copperfield, të cilët megjithatë për momentin nuk akuzohen për asgjë. Ndërsa emri i Bill Clinton shfaqet në një seri dokumentesh, ish presidenti e ka pranuar se ka qenë një person i afërt me Epstein, por ka mohuar që të ketë pasur djeni për krimet e tij. Dosjet e para nga çështja shumë përfolur që përbëjnë rreth 900 faqe, u publikuan pas një urdhri të gjyqtares së New Yorkut, Loretta Preska, e cila pranoi se shumë nga personat e përmendur ishin identifikuar tashmë nga media ose në procesin penal ndaj Ghislaine Maxwell. Rasti Jeffrey Epstein pushtoi media ndërkombëtare kur ai u deklarua fajtor për shfrytëzim prostitucioni në vitin 2009 dhe u vetvra 10 vjet më vonë në qeli, teksa priste gjykimin.